Të nderuar përfaqësues të institucioneve, të nderuar përfaqësues të shoqërisë civile, aktivistë e aktiviste. Mirëmëngjes dhe ju falenderoj që keni ndarë kohën për të qenë këtu sot në edicionin e 9 të konferencës që zhvillohet në kuadër të javës së krenarisë në Kosovë. Përpara se të filloj me panelet që do të zhvillohen sot, më lejoni të rikujtoj disa nga çështjet thelbësore që fatkeqësisht vazhdojnë të mbesin peng i neglizhencës institucionale dhe që kërkojnë veprim të menjëhershëm. Procesi i draftimit të kodit civil ka nisur në vitin 2014. Ende sot nuk është miratuar për shkak të një neni të vetëm, nenit 1138. Ky nen nuk rregullon martesat mes personave të seksit të njëjtë, por edhe pse nuk i rregullon, ka mjaftuar që kodi të bllokohet. Strehimorja për personat LGBTI, diskutim ky i cili ka filluar në vitin 2020, kjo strehimore ende nuk është ndërtuar. Kjo nuk është thjesht një vonesë teknike, por është refuzim institucional për të dalë në ndihmë të pambrojturve. Që nga viti 2022 kemi ngritur vazhdimisht zërin për qëndrimet publike të komisionerës dhe deputetës parlamentare zonjës Duda Bala, e cila në mënyrë të hapur dhe të përsëritur ka shprehur qëndrimet kundër barazisë për të gjithë qytetarët. Si mund të përfaqësohet një institucion që duhet të mbrojtë të drejtat e njeriut nga dikush që qëndron hapur kundër tyre? Kjo mund të mos duket relevante tani, por është shembull i mosveprimit institucional. Gjatë fushatës zgjedhore, shpesh kemi dëgjuar që identiteti personal i personave LGBTI është objekt politik. Identiteti gjinor, orientimi seksual, e drejta e vajzave në IVF dhe vetë dinjiteti secilit prej nesh nuk është për të negocuar, e as për të përfaqësuar në bazë të kalkulimeve elektorale. Nga subjektet të caktuara politike, kemi dëgjuar që jemi përgjegjës për identitetin kombëtar. Shpesh është përdorur fjala degenerim, turp e marrë. Gjua nxitse dhe gjua e urrëties riprodhon të njëjtën. E ne duam një shoqëni ku mund të jetojmë pa dhunë dhe në mirëqenie. Ndërkohë që institucionet shpesh hezitojnë me veprime me vonesa nga 5 ose 10 vite, shoqëria nuk qëndron në një vend, po përballemi me lëvizjen kundër gjinore që synon të na kthej pas, por edhe me një brez të ri të vendosur për të mos u tërhequr asnjë hap mbrapa. Brez që është i zëshëm dhe i palëkundur në kërkesa për drejtësi. Në luftën për barazi nuk jemi ne shoqëria civile dhe ato institucione si shpesh ndodh bashkë për shoqëri më të mirë. Të dashur, çdo vonesë, çdo mosveprim, çdo deklaratë e heshtur është një zgjedhje politike. Sot, më shumë se kurrë, kemi nevojë që të gjithë ata që flasin për drejtësi, jo në deklarata, por në ligje, jo vetëm në fjalë, por në zbatim konkret. Faleminderit edhe një herë që jeni këtu. Le të jetë kjo një ditë dhe një hap i mëtejshëm drejt një shoqërie më të drejtë dhe më gjithëpërfshirëse. Përshëndetje për gjithë, jam i privilegjuar të jam sot bashkë me ju në javën e krenarisë. Edicion që sa vite i organizuam në formën më të mirë, falë angazhimit të grupit që punon në organizim të kësaj jave. Natyrisht, për mu nuk është shumë lehtë me folë para një audiencë kaq të madhe me numër të madh të aktivistëve të drejtave të njeriut që kanë dhënë kontribut jashtëzakonshëm për me e sjellë Kosovën në një nivel që mund të parafrohet me standardet e BE-s në raport me respektimin e drejtave të njeriut dhe mund të them se në një periudhë kohore për aq sa unë kam arrit me i përcjell lëvizjet dhe trendet e avancimit të drejtave të njeriut në Kosovë, mund të them që kemi qenë rrugë të mbarë, me qenë kampion i respektimit të drejtave të njeriut në rajon ndoshta edhe më gjerë. Por shpeshherë sikur mos më leju me përfundu gjithçka mirë dhe me qenë gjithë lumtur dhe me duar trokit suksesin dhe rezultatet, ndodh diçka që e prish këtë imazh të mirë të punës që bëjnë edhe institucionet edhe klasa politike me shprehjen e vullnetit të qartë që janë për respektimin e të drejtave të njeriut, ashtu qysh përcaktojnë standardet ndërkombëtare, ashtu qysh e përcakton Kushtetuta e Republikës Kosovës. Proceset e mbetura në gjysmë janë problematike sepse në moment kur shoqëria është e përgatitur
me ndodhë ndryshimet e mëdha, proceset që mbesin gjysë kur kthejnë mrapa situatën, gjendjen e kthejnë mrapa në regres. Dhe me keqardhje më duhet me thonë që kohëve të fundit, viteve të fundit, ka pas një regres, ka spaku një stagnim të situatës, nëse nuk dojmë me folë me terma negative, me thonë regres, po një stagnim të situatës edhe janë shfaq polarizime, sepse sa më afër finalizimit një procesi, aq më të ashpra bëhen pastaj edhe diskursi që përdoret, edhe fjalori, edhe gjuha mes palëve që janë pro dhe kundër një situatë të caktuar. Dhe në këtë rast po i referohem ndryshimit e legjislacionit përmes kodit civil, i cili ka mbetur në draft që sa vite, dhe asaj që përcakton Kushtetuta e Republikës Kosovës si akti më i lartë juridik që përcakton kapitujt veçantë edhe respektimin e drejtave të njeriut, dhe më tepër se kaq, Kushtetuta është avancuar në drejtim të përfshirjes instrumenteve ndërkombëtare, konventës për drejtat të njeriut dhe krejt instrumenteve tjera si ligjet zbatueshme në Kosovë. Avokati i popullit në vazhdimsi, institucioni i avokatit popullit në vazhdimsi ka pas një bashkëpunim dhe një koordinim të mirë të punës me shoqërinë civile. Kjo e ka rritë edhe e ka shtu vlerën që ka ky institucion, duke i dhënë përtej mandatit vet kushtetues si institucion i vetëm kombëtar për mbrojtjen e drejtave të njeriut, edhe karakter të një institucioni që lobon edhe ndikon për me ndryshu komplet mendsinë e shoqëni, fillimisht të ndryshu vetë mendsinë e vetë brenda stafit të avokatit të popullit, sepse është shumë rëndësishme një institucion si vepron, si sillet në raport me atë që e thot. Edhe pastaj edhe në opinione, qëndrime, në lobime, fushata të ndryshme ku ju ka bashkangjit shoqënisë civile për me avancu respektimin e drejtave të komunitetit LGBTI në Kosovë. Ndoshta vetë fakti që paradës së krenarisë i bashkangjitën bartësit kryesor të institucioneve të shtetit. Deklaratat e tyre janë shumë në të njëjtën linjë me ato që promovojnë vetë organizatët që organizojnë këtë paradë. Lënë me kuptu që Kosova po e përgatit terrenin, jemi të gatshëm me i pasa ndryshime të mëdha, e ndryshime më madh ndodh kur kodi civil ka lënë. Që klasa politike nuk ka qenë e gatshme me pranu këtë ndryshim, edhe ato po provoja me e tha. Ndoshta përveçse të institucioneve të dashur me qenë linjë me trendet e zhvillimeve globale dhe të tregu që janë progresist, janë të përparuar në idetë e tyre politike, shpërfaqin qëndrime tjera me ato që janë veprime. Pra, dallon qëndrimi prej veprimit. Edhe kjo u pa në seancën e vitit 2022 në mars, nëse s'gaboj, kur u majt seanca e Kuvendit të Republikës Kosovës për kalimin e kodit civil. Aty u shpërfaqën pastaj një gjuhë e cila vetë përmbante gjuhë të urrejtjes, ishte gjuhë diskriminuese, degraduese, fyse, me shumë terma të papranueshme, dhe ksenofobe, dhe terme që ndoshta nuk shkojnë në linjë me atë që shoqënia e Kosovës ishte e përgatitur me dëgju dhe me pa. U mendoj që nuk ka pas reagim të madh shoqënor kundër kalimit të kodit. Ka pas zëra të caktuara, që ndoshta më shumë kanë qenë, si themi, qëndrime për mi mbrojt idetë e tyre, mi mbrojt parimet në cilat në thojza ata thirrëshin, se sa si një luftë e shfaqur publike në raport me kodin civil, i cili kishte para pa dhe zgjidhjen për bashkësinë e martesave në mes të personave me seks dhe gjinit njëjtë. Dhe përfundimisht nuk kaloj kodi civil që nën kupton që kuvendi, përfaqësues të popullit, nuk ishin të përgatitur me bëni kapërcim të madh për me mujt me njoftë të drejtat gjithë qytetarëve që në mënyrë të barabartë si tjerët mi realizu të drejtat që ju takojnë sipas këtij kodi. Dhe ajo që po e tham ose që po provoj me sqaruar sot është njerëz në përgjithësi arrin lehtë
ndryshu qëndrimet në përcip teme dhe në mendim, por më vështire kanë të ndryshojnë veprimet që ata i bojnë në jetën e tyre të përditshme. Kjo ka ndodhur edhe me deputetët, ka ndodhur edhe me ata që kanë qenë kundër kalimit të kodit civil dhe mendoj që ka qenë një moment shumë jo i këndshëm, jo i mirë për shoqërinë dhe për demokracinë e Kosovës, sepse i përveç që nuk kaloi kodi në kuptim të asaj dispozite që kishte përcaktuar martesën e persona me seks njëjtë, mbet pezulla komplet kodit civil dhe qytetarët humben edhe në aspekte tjera të rregullimit ligjor për shumë të drejta tjera që ata i kanë. Unë mendoj që klasa politike duhet me vepru, me përgatit edhe shoqërinë edhe veten për me kalu kodin civil, ashtu qysh përcaktojnë standardet, ashtu qysh e përcaktojnë Kushtetuta e Republikës Kosovës. Dhe jo me shkunë të kundërtën, me promovu ide që janë konservative, ide të djatha që sot mund të konsiderohen edhe një trend global në frymën e krejt asaj që ka ndodhur në botë. Dhe mendoj që është një moment i rëndësishëm që Kosova ndoshta me tregu konsistencë si shoqëri, si shtet, me tregu edhe aktivizëm shoqëror edhe politik për me mujt me rujt atë rrugë që e kemi nisë dhe me konstruimin e Kuvendit të Republikës Kosovës besoj duhet me ushtru turistni plot të gjithë aktorët që janë të interesuar me çu për